Kueni shok mirë sart në Gamecast TV, unë jam Meci, jëm të luajt Battlefield 4 me një komandant 3, që tu është Beard Gamer. Hajde tash po shkojmë luftë. Jo, po e ka ditë se nuk i heci edhe tana. Hajde po shkojmë tash ti çmontojmë. Bon, a je gati për lufti? Po, po. Ja, ja kina me masakru kur ja heq. E qa ki marrë me veti kështu për jalën, adin? I ka ma kaloshin të mleqin. Den ka të shku në tjetër onë, kjo a mirë për mu. Hade po shkojmë tash. Dhe sa lën level që këtu për para. Ku për para? Për para kënë një. U pastru në ta bat. E bënëm një pastrim me ta. Vështë të këshyri. Ku jën tjerë. Lypi me Night Vision t'i lypi, a që një kjerë shtu. Hade t'i darim. Para. Po ka do me na ikë. Ka do me na ikë. Oh, dikush. Në gjujti. Opa. Nuk përsh afikajt. Shuj, shuj. Ma qëkaj? Del, del shpejt, del shpejt se për në kërset kjoj. Vesh t'a largoj mu isha. Një kjera që t'u posht. Që t'u përmitin. Hyp, hyp në tenk. Isha vas në qoj në erë, hyp në tenk. U shpejt që ka në vjen një uni. Adesh se e na t'u mbushin e zhjitash. 26 i kena. E kena në zonë një me kjerë që t'u për fundi e pesha. Shala s'mundet. A, që për masë kina tinkën? Ku? A, është e jana? A, e tynve? E tjilve. Ve që ka dalë, që tu është... Që tu është një kjerë më randa, ha? Kush nga gjujti tash? Tu më njerë është një. A, e he, kanë sekundë fundit. Ku, ku që së dola ka kërsi tinka e? A, dhe vishtë merë nga me që t'kjerë që tu që është më randa, nuj. Opa! Lëdoj, ja? Shuj, shuj. Ku je ti? Në kapa, shuj. Mundët me mvra me njere. Ha, rruj për nartës. Ku? Ome në majtë ki. Ome në majtë, për në të shpia që atë rukaj njërë. A, më kanë rrethu. Më kanë rrethu. Ikë birë, që më kanë rrethu. E heka, e heka headshot. E cnejt, e cnejt. O ka na vjen kjeri. Kuku na ka po kjeri. A të hekja? Ku, qërë s'kom, merë zola kur gjallo është une, merë zola, ki marë zola. Në në zoni që t'u në qësh. Bravo, edhe një të shreja. Bravo, bravo. A hetë si qaj, a dul piqa t'i kjerit. E heka, e heka, hetë, hetë, hetë. E kom hek, e kom hek, hadë. Hetë mas me e. Super. Që kjo është ajo shok. Hadë, hadë. Hadë se nga kanë rrethu, hetë. Hetë që njo ka vjen këtona, pritash. Prit. Ua mërlo kjo. Opa! Po më gjunë për tenk, mbrojti njeri, miro, miro. 6-0 kesh, 6-0, 6-0, shkojmë tash, shkojmë edhe me një rend të fort. Tash të kalzoj kur ki mu zgjallu të une, au bo? Au bo. E. A je zgjallu t'i ka jo, a? Jo, haloja. Ani, qashtë të qeri? Qashtë të qeri? Tu s'ko ka ketë banes kur kushiq. Ta shtë kalzoj kur mu zhjellu të une. Qe që tu... Qe tash mund është... Kur dush mu zhjellu të une, a mund është me mgjet? Po. Haj. Oh no, to la pëtësëja. Më qiti pëtësëja. Po nga tjena? Jo, jo. Nga tjena. Unë jë më hypë në eltë. E për... Rëj që aty që tash vi une poshtë të ti. Vesh një minutë ti masakroj që tash tu. A ka lift këtua?
Ska lift, duosh me hyp. Vesh ta heki. Rrej, Renald, një stani. E heka. Mirë, ka dole. A që ti pastroju në këtu pineltit. Kam pastru mu. E ta shgjallosht të une, ka dole. Po, shpa, si do brejka, pa pastru. E heka qëto që ka gjuj ty. Hate ta shgjallosht të une, u shgjallove. Që të shenë bi mu, e që të shenë bi mu, edhe gjallosht të une. Po. E qërë tash, qërë e glitchin ku e kom gjithë, qërë tash që ka bëj. Këto e lo, që është të që? Që tash, e qërë glitchin ku e kom gjithë. Si, këto heq mrena? Po, mërë e që e kjo? Që tash hine. A, glitch, që ku ke hi? Qërë i poshë, qërë i poshë, gjuj. Mirë, gjuj, gjuj, që që tje. Ka dole. Qëtu ki emo të kom gjujt, emo boxin. Rruju se qëri nëllë mbanesa e. Që një, ro. Që një qëtu te... E heka. A ka mu? A kena të mbanes me hypa? Po, po, krejt mundë me hypa. Që një i shtrem. Kur dojnë me gjujt ty, ose me fartenke, ose di shka vjen hin qëtu te une, nuk mundën me të kap, apo kuptën? Pistujt është pëzita shumë e mirë mi qa. Qërë nëse është në i dikon rasisht që tona të hecë. Në komë, qërë a i një përbal atje. E heka. Qërë edhe një atje. Ta krova. So ka e kapin plumat, lërë. Qëtu o vendi shumë i mirë. A, keqe ki, qërë kjo poshtë. Myte qëta, që, ta kum ligë, myte. Ka një plumë, ka një plumë, gjuje. Gjuje mëre? Bra. Perfect. Bra. Munden me nga pastru. Qërë i poshtë mëre? Oh, që sa njeri këtu poshtë për fundit e, veçri. Ku poshtë? Së mund është me gjujt për glitchit, do është me dalë. Kura, mëra qaj? Që tu kje? E ju. Ku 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 ma mëre? Ti dova, ba, ti dova. Për gjys. Finëm, bruda, finëm. O, më shak, kje shak, frit, bruda. Po të thusha? O, o, ta shku më mirë dhe bashkë muqë të bre. Po ti bënu me yje ndrën shpejt armën, a e din? Po, mëre. Që mundet me kondi kus. A, që e kom prit këta. E kom pa në harë që të ardhë. Si e ka kaluat kontrolën, a ka hekra ajo, a dina si, security. Ja kem gje. Jo, bitches, mërë një pluma. Që që erra, erra, që ku na gjujti bombën zëtnia. Erra, veç dura pak. Erra. Mushu, mushu. Që një posh? E hekem, e hekem, pe pastrojmë. Jena të bo... A, që që snajperist? Snajpi, snajpi, snajpi. E pastrova, e pastrova. A, vla, vla. E mërë dhe me snajpin. Jo, jo. Mërë dhe mërën. Hinë aty të armë ku keqë aty t'i qëtash. Hinë të engineer aty adin. Po? Edhe shko me shigjet, on është shkun dëmërë, ku i ki armë. Qysh pëta qëtë? Jo të poshtë, birë. Dëmërë, dëmërë, të shkun.
Mirë se pas ma dëmërë. Po po, ki dëmërë. Ajo në ashtë si ki qelë, alo. Jo arma më dëmërë, po në rend dëmërës. Rend aty ku i ki krejt që të sende. Apo se di qash dëmërë, ja se gjërëvnesht e kamene. Apo a? Hajtë se të në këqyri, mërë në qëfarë du. Aj me kalash. E pari është me kalash, e dy tipi janë nërë për shumë. E treti. Ajtë se përmerë që të nërë të provoj. Shok, ma nërmendja se u ka pëlqy që ke video, mësërën me bo share, mësërën me bo like, normal mësërën me komentu, mësërën me bo subscribe edhe shihim video në anshme.